Shkolla nënvjeçare Koto Hoxhi është gati të mirëpres nxënësit në vitin e ri arsimor e sigurisht në kushte shumë të mira fal rikonstruksionit i cili tashmë ka përfunduar. Në këto ditë të gushtit, në të cilën ne kemi val pune dhe punë të vrullshme mund të themi, ne jemi në fazën përgatitore për përgatitjen e gjitha institucioneve arsimore për fillimin e vitit të ri. Tashmë jemi në shkollën Koto Hoxhi, ku ka përfunduar pjesa më e madhe, jo pjesa më e madhe, po gati përfundimisht rekonstruksioni i shkollës, për të cilin nuk patën shumë diskutime, debate, nxënësit e kësaj shkolle, vitin shkollore mbyllën në një shkollë tjetër. Unë dua të qetësoj të gjithë prindrit, të cilët fëmijët e tyre vitin e ri shkollor do ta fillojnë në këtë shkollë me kushte shumë herë më të mira, siç mund ta shikoni edhe vetë. Për vënje në gatishmëri të ambienteve në çdo institucion arsimor, Drejtoria e Arsimit në Bashkinë Gjirokastër vazhdon punën e cila konsiston në lyerjen e objekteve, merremetime të dyerve dritareve e ndërhyrje në rrjetin higjieno-sanitar. Në çdo shkollë edhe kopësht këtë vit nuk do të mungojë uji 24 orë. Ne jemi duke i rregulluar dhe duke i mbaruar të gjitha shkollat e njësive administrative dhe të qytetit Gjirokastër. Aktualisht po punohet edhe në shkollën së bashku, është shkolla fillore në lagjen Zinxhira, për të cilën edhe ata fëmijë dhe ai komunitet meritonte vëmendje dhe përkushtim maksimal. Dua të them që në datën 12, në të cilën fillon procesi mësimor, ne do të jemi gati me kushte shumë të mira. Të gjitha shkollat e qytetit, të paktën brenda qytetit, janë furnizuar me ujë 24 orë, më të lidhja është bërë që është në muajnë qeshor korik, nuk do të kemi probleme tila. Nuk do të kemi probleme asë me energjinë elektrike, njëkohësisht edhe me ofrimin e shërbimeve të tjera. Shumë shpejt do të nisë edhe implementimi një projekti që përfshin rekonstruksionin e palestrës e gjimnazit Asim Zeneli dhe godinës e shkollës Drita.